Kohët e fundit në Durrës si është dhe përparësi sinjalistikës rrugore. Në disa segmente rrugore janë vendosur tabela me qëllimin për të disiplinuar drejtuesit automjeteve. Njëherësh, janë rritur ndjeshëm edhe kontrollet për të evidentuar shkelësit e kodit rrugor, por paralelisht janë shtuar edhe shkeljet që bëjnë uniformat blu. Kjo është një nga zonat më të vjetra të qytetit bregdetar. Kjo rrugicë përdoret në çdo orë të ditës nga një numër i lartë drejtuesish automjetesh. Megjithëse në hyrje të saj është vendosur një tabelë që ndalon qarkullimin në këtë segment, ajo nuk respektohet. Drejtuesit automjeteve kalojnë të paqetësuar pasi nuk ka kusht të ndëshkojë. Ndërsa në vendosjen e gjobave për banorët e zonës që kanë në pronësi automjete, efektivët e policisë nuk e kanë kursyer dorë. Nëse punonjësi i shtetit nuk zbaton ligjin, por punon me dy standarde, ku të njëjtin element të shkeljes rrugore njëri recilson si shkelje, ndërsa tjetrën jo, nuk ka vend për të folur për shtetin ligjor. Policia mendohet të jetë mbrojtësia më e mirë e ligjit dhe ndëshkuesi e parë e atyre që shkelin atë. Ndaj, kur vetë uniformat blu punojnë me dy standarde, rezultati është i njohur: kaos dhe korrupsion, që për fat të keq rëndojnë në xhepat e taksapaguesve dursak.